Ish ministri brendshëm i Shqipërisë, Flamur Noka, ka pranuar se ka marrë një ofertë zyrtare për të qenë agent i UDB-s, duke qëndruar në ish Jugosllavi në vitin 1991 dhe duke siguruar një punë të mirë atje. Në deklaratat e tij zyrtare para policisë shqiptare në vitin 1991, ai ka pranuar se UDB-ja i ka bërë ofertë të qëndrojë në ish Jugosllavi, duke i siguruar një punë të mirë, por ai ka kërkuar që të kthehet në Shqipëri. Në deklaratën e tij nuk thuhet se ai nuk ka pranuar të punojë për UDB-n në Shqipëri. Sipas deklaratave të tij para organeve zyrtare shqiptare, Flamur Noka thotë se ai i është përgjigjur interesimit të UDB-s për ngjarjet në Shqipëri, themelimin e Partisë Demokratike, kush janë njerëzit që drejtojnë Partinë Demokratike, kush i kanë nxitur ngjarjet e Shkollës së Bashkuar dhe rrëzimin e monumentit të Enver Hoxhës, si dhe për zhvillimet në fshatin e tij. Ai thotë se është pyetur për zyrtar që drejtonin sigurimin në fshatin e tij për Partinë Demokratike dhe pas kësaj është deportuar në Shqipëri. Interesante është se Flamuri ka pranuar se pas gjithë këtyre akteve ka gisht Partia Demokratike. Interesant po ashtu është fakti që Flamuri ka fshehur në CV-në e tij dhe faktin që di serbisht, pasi në deklaratën para policisë ka thënë se i kuptoja kur flisnin serbisht, pasi kanë bërë shkollën e mesme në Shishtavec, që është një fshat me origjinë gorane, që flasin slavisht. Të gjitha këto janë deklarata të tij zyrtare para organeve të policisë së shtetit, pasi ishte arrestuar dhe mbajtur për disa javë në burg nga policia sekrete e ish Jugosllavisë. Në faksimile janë një pjesë e dëshmisë së tij, ndërkohë që për rastin duhet të zbatohet minimalisht ligji i dekriminalizimit. Deputeti jo vetëm që e ka shkelur pjesën ku duhet të dëshmonte për arrestimin e ish Jugosllavi dhe hetimin në Shqipëri, por ka fshehur dhe kontaktet e tij me UDB-n dhe faktin që u ka dhënë atyre informacionet që i kanë kërkuar. Edhe kur janë botuar më herët këto pohime, Partia Socialiste në mënyrë të çuditshme ka heshtur, si ndaj këtij rasti, ashtu dhe ndaj rastit Fufi. Avokati Idajet Beqiri, duke folur për këtë rast, ka përmendur edhe një person të arratisur nga Kuksi.